prej 20 minutash po është aktiv një zjarr i cili është ndërmjet dy fshatrave Shelegar dhe një fshati tjetër, ndërkohë që deri tani në vendngjarje janë disa zjarfikës të bashkisë Sarandës dhe të bashkisë së Finiqit, të cilët kanë bërë të mundur të eliminojnë hyrjen e flakëve të zjarrit në dy banesa në fshat. Deri tani janë djegur qindra rënj ujnjë dhe shkure, ndërkohë që flakët rrezikojnë të hyjnë edhe në fshatin Shelegar, ku zjarfikset e Sarandës nuk kanë mundur dot të ndërhyjnë deri te flakët pasi për shkak të terrenit të vështirë dhe për hapjes së gjerë të flakëve. Ndërkohë, Limon, së të lutem se nga pamjen që ne kemi, pam që vetëm një zjarfikse është aty. Ndërkohë, ajo që ne duam të sqarojmë dhe të shpjegojmë dhe të kuptojmë gjithë së bashku është, a ka më shumë se një zjarfikse në vendin e ngjarjes dhe sa afër është kjo banesa, është një banesë dykatëshe e bardhë aty? Për shkak të qërësisë së hapjes së flakëve, zjarfikset janë stacionuar në disa pozicione, ku një prej zjarfikseve është në dukaçe, e cila ka mundur të eliminohet rreziku i flakëve të zjarrit për të hyrë në këtë, ndërkohë që këto zjarfikse janë larguar nga zona aty për të mbrojtur banesat të tjera. Zjarfikset janë përhapur edhe të fikin zjarrin edhe me mjete të tjera, jo vetëm me presionin e ujit, për shkak edhe të terrenit këtu. Banorët apelojnë për më shumë ndërhyrje. Po, Limon, se një nga intervista që ju solli pak më herët ishte një zotrim, i cili, nuk e di nëse më dëgjon. Shumë efektiv. Limon, që të flasim pak për zjarfikset. Pra, një prej atyre intervistave që ke sjell, na ka thënë që zjarfikset janë të bllokuara çdo thotë. Ju pak më herët përshkruajte që është mjaft të pranë pra fshati me qendrën e Sarandës, çdo thotë është e lehtë për të ardhur aty. Ndërkohë, pse nuk kemi një prezencë më të lartë? Kush është shqetësimi i banorëve? Zjarfikset realisht janë në terren, por automjeti nuk ka mundur të afrohet të vatrave të flakëve të zjarrit dhe vijojnë të mbetet automjeti duke pritur deri në vendin ku ata mund të bëjnë të mundur ndërhyrjen me ujë. Tani, ideja është ta shpjegojmë të gjithë së bashku se çfarë realisht po ndodh atje. Pra, ne kemi një sipërfaqe të konsiderueshme e cila është e përfshirë nga flakë. Nga ana tjetër, teksa banorët përpiqen që ta minimizojnë pasojat dhe i pam që ishte me mjete deri diku primitive, por që gjithsesi ndihmojnë një zjarfikse e kemi parë që është pranë banesës dykatëshe. Por çfarë tjetër po ndodh? Pra, sa zjarfikse janë vendngjarje dhe nëse e dim se ti je gazetari i vjetër, sa kanë në dispozicion? Sa zjarfikse kanë në dispozicion? Dhe a ka kërkuar Saranda ndihmë nga qytete tjera? Sepse ne po flasim për një banesë ku mund të ketë njerëz dhe që është rrezikuar seriozisht, paktën sa kuptoj unë. Në teren janë 4 automjete zjarfikse dhe disa punonjës të zjarfikseve. Ndërko, një prej automjeteve është e kështëpia dykatëshe, ndërko që automjetet e tjera nuk kanë mundur të ndërhyjnë për shkak të terenit, nuk kanë mundur të afrohen në vatrat e flakëve të zjarrit. Tani është duke ardhë zjarfikse. Limons, edhe një element tjetër që nuk është i përshtatet situatës dhe që ka të bëjnë fakt edhe me erën që kemi atje. Era e ndihmon për hapjen e flakëve. Era realisht fryn në drejtim duke favorizuar hyrjen e flakëve të zjarrit drejt fshatit të Shelegar. E kuptoj. Limon, se shiko, mua më duket pak situatë rrezikshme kjo që po shohim. Megjithatë ti je aty dhe ndoshta e kupton disi më ndryshe ose kemi patur ngjarje të tjera, ju thatë që është e përsëritur, por në këtë përmasa... Mojun! Uh,
E vërteta është se ky është zjarri më i rrezikshëm i rënë gjatë këtij muaji. Ka patur edhe raste të tjera ku rasti më i fundi ka qenë në Ksamil, por që ka qenë larg banesave dhe zonave të panuara. Po ky zjarri sot këtu në Senegal është nga zjarret më të rrezikshme që mund të rrezikojë hyrjen në fshatin, duke qenë se fshati është me bimësi të dendur, me vreshtari dhe me pemtari. Qofse flakët e zjarrit do të hyjnë në fshat, atëherë dëmet do të jenë kolosale, pasi nuk mund të shmanget më djegja banesave. Ndërkohë këtu po shikojmë edhe një automjet për të mundësuar hapje rrugësh dhe ndoshta, po është pikërisht një padrom e cila është këtu për të ndihmuar në hapjen e rrugës për të ndihmuar zjarr fikse. Tani, edhe një herë Limos, ne kemi një situatë e cila është e rrezikshme dhe alarmante. Në fshatin Shelegan, ku territori është terreni, pra është i vështirë. Ndërkohë, ndërhyet në disa drejtime. E para një herë për të qenë të përqendruar tek vatrat e zjarrit që besoj janë disa, por edhe tek një banesë e cila është aty. Tek banesa janë evakuar banorët dhe sa larg janë banesat e tjera dhe kur kalon zjarri? Në këto momente, rreziku tek ajo banesë është eliminuar. Banorët kanë qenë aty të cilën ndihmonin vetë në fikjen e flakëve të zjarrit dhe është mundësuar largimi i rrezikut nga kjo banesë, pra nuk përbën më rrezik. Ndërkohë që rreziku është pikërisht këtu në hyrje në periferi të fshatit të Shelegar, ku në qoftë se zjarri do të vijojë në këto përmasa, rrezikohet edhe hyrja e flakëve drejt banesave të para këtu në fshatin Shelegar. Unë po shikoj këtu një prej automjeteve, një fantrom e cila ndihmon në fikjen e zjarrit në këto momente, ndërkohë që edhe flakët vijojnë edhe në janë përhapura po, në një perimetër shumë të gjerë. Më duket sikur vjen edhe rëndohet situata, ne nuk shohim vetëm shtëllunga tymi, por shohim aty që kemi pra të bëjmë edhe me flakë të cilat janë aktive. A mund të pyesim dikë Limos, ndoshta mund të marrësh dhe kohën për të pyetur se si është situata realisht, ndërkohë që unë qëndroj me pamjet të cilat janë në ekran, dhe nuk e di kur ka nisur, kur nisi zjarri që ka marrë këto përmasa. Dhe a duhet ndërhyrë më herët, ose nëse kemi dikë që mund të flasë aty Limos, apo nëse telefoni mund ta përdorësh edhe për të komunikuar me dikë në rrugë zyrtare për të kuptuar realisht se çfarë po ndodh aty, është kërkuar ndihmë, shtesë. Na sqaron situatën këtu. Për çfarë, çfarë për shkak? Po, televizion. Je live. Po. Po, si është situata tani? Situata siç e shikoni, është temperaturizuar. Edhe nuk mund të flasim nga tymi, do sepse jemi të mbyllur, por që e shikoni janë rreth 300 rënjulli të djegura krejtësisht. Jeni dy objekte ishin, dy shtëpi ishin në rrezik për ndjekun, shpëtuan fal zafikseve që erdhën. Tani kemi pjesën tjetër këtej nga kjo anë që do ndërhyj për në fshatin Shelegar. Edhe këtu jemi duke themi se do ta fikim. A përbën rrezik ky zjarr për fshatin? Po, ky zjarr përmirësisht përbën rrezik, sepse jemi nuk e shikoni distancë të shkurtër. Edhe vendi është shumë i pyllëzuar me barishte të thata, ti shikon që ndikon edhe era fryn drejt të ndihmon zjarin, edhe kështu që jemi në pritje të zarfikseve. Zarfikset e shikojmë që janë, njëra është bllokuar atje poshtë, tjetra është këtu lart bllokuar nga rruga. Kërkojmë ndihmë. Zotria është banor apo? Jemi këtu me kryetarin e fshatit Shelegar, i cili shprehet se po është kryetari i fshatit Shelegar. E kuptoj. Situata duket alarmante, ndërkohë pyete kur ka komunikuar me banorët si ndjehen ata, se ndoshta është ai personi që ka kontakt me ata që mund të jenë të rrezikuar me familjen apo me të tjerë, të cilët mund të jenë po të rrezikuar në orët në vijim në rast se nuk do të ketë një ndërhyrje. Edhe pra natyra tregon pak më e kursyer se në të tilla raste në fakt duhet me i parë në të gjitha dimensionet. Në këto momente është kryetari është larguar për të komunikuar me forcat zjarfikse, por që situata duket nga pamjet që është shumë e rëndë. Po, e kuptoj,
ndërkohë ne qëndrojmë pak në këtë pamje. Limonza, besoj aty ka shumë tym. Kryetari zoti Preku pra i fshaj tha një gjë të tillë që ne as nuk mund të flasim dot. Foli me shifra kur tha 300 rrënjë ullin tashmë janë shkrumbuar. Por është dora e njeriu, çfarë ka ndodhur? Dim gjë apo është ende herët për të folur për këtë? Ose paktën përcjellni një historik më herët çfarë ka ndodhur? Kanë qenë vetë banorët që për të luar kullota e bëjnë këtë gjë? Është ende herë për të folur se për shkakun e zjarrit, por duket se zjarri është shkaktuar, duhet të jetë shkaktuar në një zonë më larg nga këtu, që për shkak që ende të paditura nuk mund të shprehemi për këtë. Më herët kanë qenë vetë barinjt ose banorët e zonës që kanë vepruar duke vënë zjarr, është ky fenomen i hapjes së tokave. Megjithatë ka ullishte. Është e vështirë pak për dalë në një konkluzion ose për të kuptuar realisht se çfarë ka ndodhur. Ka lanë kullota dhe pastaj zjarri ka depërtuar në zonat e mbjella me ullin dhe deri te familjet. Këtu jemi shumë. Këtu jemi shumë larg zonave të cilat mund të shfrytëzohen për kullota, pra jemi ndërmjet dy fshatrave dhe duket pak e pabesueshme me ky variant se mund të jenë vendosur zjarre për të një barinj, pra nuk duhet që duhet të jetë një shkak aksidental apo që ende nuk duhet. Në kohë atje vijon të fryjë erë dhe po shohim që zjarri vijon të përparojë. Duke u ndihmuar nga era. Po, në këto momente zjarri vijon të përparojë drejt të fshatit Shelegar. Pam pak më herët Limon si që kishte edhe mjete të cilat shërbejnë për hapjen e rrugëve. Kjo tregon që kemi një terren të vështirë për të ndërhyrë. Dhe zjarrtisët e bllokuar apo ashtu e vërtetojnë një gjë të tillë. Tereni është i vështirë pavarësisht se janë disa rrugë. Janë disa rrugë që të qojnë drejt këtyre vreshtave, por që tereni është i vështirë. Tani në këto momente afrohet drejt flagëve të cilat përparojnë drejt fshatit Shelegar, afrohet një automjet i zjarrfikseve. Duket në fakt edhe në pamje. Kur ka rënë zjarri dhe kur janë njoftuar zjarrfikset? E dim këtë se apo gjithçka po ndodh kaq shpejt? Ka ndodhur gjatë natës, në orët e para të mëngjesit, se dua të bëjmë një kronologji dhe mënyrën se sa shpejt po përparojnë flagët e zjarrit. Zjarri duhet të ketë vetëm 40 minuta zjarrit. Ne kemi mbërritur në një moment pak më herët se të mbërrinin porta zjarrfikse këtu në periferi të fshatit Shelegar. Është i vështirë dhe transmetimi, besoj. Tymi bën vështirë dhe komunikimin, apo jo? Po, era fryn drejt me drejtimin verior, pra drejt dhe flakët dhe tymi në sjell edhe drejt nesh. E kuptoj, mirë Limonz, unë të përshëndes për momentin, po vetëm për momentin se të do të rikthehemi me këtë ngjarje me shpresën e mirë që gjithçka do të shkojë mirë deri në fund dhe do të ndërhyhet. Nga ana tjetër ne qëndrojmë pak edhe me pamjet dhe pra ndoshta do shkojmë edhe me publicitet në këtë momente. Ndërsa kjo është ajo çfarë ndodh në Saranë, në fshatin Shelegar, ku për rreth një orë ne kemi rreth 300 bim pra të ullirit, të cilat janë shkrumbuar totalisht, disa zjarrfikse që tentojnë të ndërhyjnë atje me një erë e cila nuk është se favorizon punën e zjarrfikse të portet banorëve të cilët punojnë me mjetet rrethanore, një banesë dy kaçe e cila po ashtu është e rrezikuar të kemi parë që zjarrfikset janë aty për të pra minimizuar dëmet dhe për të mos lejuar flakët që depërtojnë deri tek banesa me evakuim të banorëve të kësaj zone, një pjesë aty ku vërtet ka rrezik. Gjithsesi do shkëputemi, do shkojmë
publicitet. Ju mos u largoni sepse rikthehemi pas pak. Ndërkohë, gjithsa kemi transmetuar deri më tani dhe jo vetëm, e keni në faqen tonë zyrtare shqiptaria.com, tek e cila mund na referoheni për lajmet e minutës së fundit. Jemi me zjarrin, por gjithashtu me aktualitetin, çfarë ka prodhuar Tryeza për drejtsinë në kuadër të 5 viteve pra të reformës në drejtsinë, një ndër reformat më të rëndësishme. Këto dhe të tjera ngjita në shqiptaria.com. Për momentin publicitet, ju mos u largoni sepse rikthehemi pas pak.